me trupin, në njërën se si kemi më qasë na me trupin tonë, ose me ushtu shmërin, për shamull, njërën se si kemi me vëpru na, për shamull, se si kemi pas pun tonë, ose që kemi me vëpru gjatë këti muaj, ose gjatë agjerimit, po ashtu do të tëve kontaktet sociale, njërën se si kemi me u si... Në kushtet të zakonshme jashtë a mujit të Ramazanit, pritët që me pas një dijet që është mire ekuilibrume, që i ka gjitha vlerat ushqyse, edhe që ka ma pak sasi të ushqimeve të cilat kryesisht mundet me qenë një shumë qëndeshme për një. Ose aspekti shpirtëror, ajo që ti besan, për shembull, nëse ti ke hyrë me një qëllim caktuar ose me një njet, që unë kam agjeru për shkak të Zotit, për hir të Zotit ose pse është obligim ose diçka, çaj kam me konstitut si vet gjatë gjithë ra... Test, 1-2, 1-2. Tema shoqërore, art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante. Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Iliria. Mirë se erdhët edhe në podcastin ton të radhës. Duke pasur parasysh që jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, këtë podcast kemi vendosur që ta trajtojmë çështjen e agjërimit në dy aspekte shumë të rëndësishme, të cilat zgjojnë shumë interes në opinion. Është aspekti psikologjik i dobive të agjërimit, po njëkohësisht e kemi edhe nutricionistën këtu e cila do të flasë në aspektin e ushqyeshmërisë, do thotë të dobive të agjërimit. Duke pasur parasysh që do thotë jemi tri gra ose vajza këtu, po filloj me valen, që ta ndjejmë atë dozën, do me thonë, të superioritetit fuqis të paktën këtë rast. Jo, jo, asese. Përshëndetje, Vala, mirë se erdhe. Vala Pupov, që është nutricionist, është sot bashkë me ne. Yll Abdiaj, përshëndetje yll. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit për ardhjen, kërkoj falje, po na herë dhe ju duni me përjetu kësi momente, dhe më thonë, kur s'jeni gjithë mund prioritet. Po, në vrejta, që ishë në fillim, dhe më thonë, dhe karri ka ma hosh, tjetë që ishë në vrejta, si ti shka, shka punohë, po tash. Ok. Okay. Vala, a mundesh me gane normalisht që jemi këto? Se gane ja pak... Po, përsej që po shimë, në përshkëse që në regull jemi pa problem, edhe një falenderoj musafirët edhe po besoj që kom në dalë një diçka shumë e dobishme për publikun. Vala, mundesh me na tregu pak a shumë, dhe më thonë saj përket pjesës agjerimit në aspektin e ushqyeshmërisë, duke pas parasysh që sot po flitet shumë, ne do thot këtu po e trajtojmë si çështje kryesisht do thot agjerimi që e kemi obligim fetar, mirë po njëkohësisht edhe bota sot flet shumë rreth agjerimit, por e për arsye të tjera. E vërtet, bashdo është ta me përmend që agjerimi fetar ka qenë për vite të na muslimanët, mirë po edhe tash në përbut po flitet për benefitet shëndetësore që i ofrojnë, dhe më thonë për parësit shëndetësore që i ka agjerimi i ndërprerë ose konsumimi i ushqimit në periudha të caktuara kohore dhe mandej pushimi prej ushqimit në periudha të caktuara kohore. Edhe më i me thonë që është bërë trend kohët e fundit, agjerimi, do me thonë, shë shumë njerës që edhe jashtë a mujit Ramazanit në një farë njëra agjerojnë, do me thonë, abstenojnë prej ushqimit ose prej kalorive, ndërka që konsumojnë pije të cilat nuk kanë kalori, si që janë për shambull kafja ose uji. Arsyeja është kjo, do me thonë, ajo që ka mas shumë të vrehet, do më thonë që farë mënyre mas shumë të indikon në përparsishën dhe cora agjerimi është që e nxit procesin e autofagjis, i cili është një proces ku qeliza me një farë mënyre, po thëmë për të shumë thjesht e han vetën, edhe në këtë mënyrë ndihmon që me u reciklu prej toksinave të ndryshme të cilat na zakonisht i marrim përmes ajrit, përmes ushqimit, përmes ujit, edhe në njëjtën kohë qeliza të reciklohen prej qelizave të cilat janë të dëmtuara, edhe ripërtrihen edhe bëhëm kështu që lizat e reja. Kjo procesi autofagjis është te për rëndësishëm për shkak se ndihmon në parandalimin e smundjeve të ndryshme, duke fillu këtu smundjet e zemrës, cilat janë shumë të zakonshme edhe në vendin tonë, po edhe ta shion smundje mjaftë moderne që është të zakonshme me i pas dikush, diabeti e mandje edhe në disa llojet kancerit. Gjithashtu, mandej mundemi me ndërlidhje ndoshta edhe me psikologun, mirë po ka studime që tregojnë se agjerimi mundet me ndihmu edhe në parandalimin e smundjeve neurodegenerative, siç është
shembull Alzheimer, që mendoj që ja benefite të ndryshme që njerëzve ju interesojnë. Po, faleminderit Vala shumë për këtë informata. Yll, të sa i përket anës psikologjike të agjerimit, është një formë që na tentojmë të stopu veten prej diçkafi që kemi për ditëshmëri psikologjikisht, çu është ndikon te njerëz? Në fakt, në këtë rast, për shembull, se konkretisht është agjerimi i Ramazanit, atëherë është një parloj disipline, një parloj disiplinimi, për shembull, që personi i cili futet në agjerim, do të thonë, arrin me kriju tek vetja e tij. Pse? Sepse do të thotë ushqyrit është, do të thotë, me kohë, abstinimi, për shembull, prej disa gjëra është me kohë, mirë po, për shembull, edhe në perspektiva tjera, që ndoshta kisha me lidh me atë konceptin e Nusrat Peshqionit për psikoterapisë pozitive, që ndon në katër aspekte, për shembull, atë ekuilibrin që përbohet prej trupit, veprimeve ose arritjeve, kontakteve sociale, edhe të ardhmes ose aspektit shpirtëror në anën tjetër. Edhe pse gjithmonë kur flas për ekuilibrin, gjithmonë filloj prej trupit, mirë po në këtë rast, për shembull, më shumë kisha me fillu prej dimensionit 4 që ka të bëjë me aspektin shpirtëror. Pse? Sepse për shembull Ramazani e ka vet atë kuptimin e vet ose atë esencën e vet e ka në si më thon aspektin shpirtëror. Fillon prej aty. Ose nëse fetarisht për shembull, ku thuhet në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Pra fillon prej konceptit. Nëse ne për shembull e kemi konceptin ose punojmë me konceptin i cili e ndërlidh çdo sa që ka të bëjë me agjerimin edhe me Ramazanin, atëherë ajo ka më na ndihmu edhe në dimensionet e tjera. Për shembull, duke filluar me trupin, në mënyrën se si kemi mund çasna me trupin tonë ose me ushqyshmërinë për shembull, mënyrën se si kemi me vepruna, për shembull, se si kemi pas punë tonë ose çka kemi me vepruar gjatë këtij muaji ose gjatë agjerimit, po ashtu do të thotë edhe kontaktet sociale, mënyrën se si kemi me u sill me njerëzit. Pra, duke filluar nga kjo perspektivë, atëherë, domethënë kjo në një farë mënyrë na ndihmon që na me ekuilibru veten edhe pse për shembull ky muaj është diçka pak më ndryshe prej muajve të tjerë, të cilët për shembull kemi dinamizëm pak më ndryshe, që ndoshta ushqyshmërinë kemi çrregullt, veprimet, shprehit e ndryshme i kemi, do thotë që regull ta ose gjona që i veprojmë jetën e përdeshme, do të thonë e kemi totalisht një pa kontrol, ose një jemi thjesht jashtë kontrol. Dhe Ramazoni ose agjerimi, Ramazoni një farë mënyrë në ndihmon që me rikthy këtë farë kontrol mbi vete, ose vetë kontroli. Më pëlqej shumë një thonja që lexova tash këto ditë, tha ai që arrin me kontrolu të ushqyerit, arrin me kontrolu gjithçka tjetër. Pra, vetë kontroli është shumë i rëndësishëm të njeriu. Kështu që agjerimi e ka qëtë kapacitet ose këtë potencial, dhe thotë që të personi i cili agjeron, dhe thotë që me fuqizu ose me kriju si një lloj shprehje, që ai me pas vetë kontrol edhe mbi çështje të tjera të jetës që ai ka më përballë me to. Po. Valo, më ishë interesu shumë në ditë që da ushqime dhe të një jetë për parësi në sëfërëve cilëve niftarë që me arritë përveç shpërblimit të Zotit, me i pasë edhe të benefitet shëndetësore. Apo veç me aftën kje agjerimi edhe dhe me pitën me djata të vizlim. Por realisht edhe këto benefite shëndetësore që vinë, përveç faktit që jemi duke e konsumu ushqimin me një periudhë caktuar kohore, vinë edhe prej ushqimit ose llojit ushqimit që e konsumojmë. Edhe patjetër si në kushtet të zakonshme jashtë muajit të Ramazanit, pritet që me pas një dietë që është mirë e ekuilibruar, që i ka të gjitha vlerat ushqyese, edhe që ka më pak sasi të ushqimeve të cilat kryesisht munden me qenë një shumë qëndeshme për neve. I përmende pitet, munden me qenë edhe ushqime tjera, kryesisht janë ushqime që kanë shumë yndyr, ushqime që kanë yndyr të shtume, ushqime që kanë shumë sheqer shtum, që është mirë me ju shmangë. Ndërkaq, përsa i përket asaj se që ka duhet me pas një shujt, po e filloj mas pari me syfyrin, do më thonë syfyri është e shujta cila ka me në mbajt të ngopun për periudën tjetër, do më thonë për 15 deri në 16 orë që nuk kemi me konsumu ushqem, kështu që duhet me qenë një shujt e cila ka mjaftueshëm proteina. Domethënë proteinat janë ato që na ndikojnë në ngopje, edhe gjendën në ushqime si veza, produkte qumshtit,
Po e përmendi fasullet, tjerëza, qicra, tjose, ndoshta dhe nuk i konsumojmë në syfër, mirë po mundëm edhe me gjithë forma se qysh me i konsumu në syfër. Gjithashtu në mesh, në peshk, prapë e them këto ushqime, ndoshta edhe si janë shumë zakonshme me u konsumu gjatë periudës syfyrit. Përveç proteinave, kjo shuj duhet me përmbajt pa tjetër edhe një burim të karbohidrateve, kryesisht karbohidrate të pasuna me fibra, shambull buka e zezë, tërshëra, bulguri, kuskusi, edhe, ose lloje tjera të karbohidrateve, edhe dojmë me pas një burim të edhe frutat edhe perimet, va një harruvat e karbohidratet e pas na me fibra, edhe duhet me pas një burim të yndyrnave të shëndechme. Dhe këtu zakonisht hymë vaj ulirit, avokado për dikon që dënë me përdor arurit e ndryshme. Dhe me thonë një shujt e cilja e ka një kombinim të til, është një shujt e cilja përveç që na ja vlerat e mjaftush me ushqyse. Për atë shujt, gjithashtu na ndihmon që me na mbajnë gopun për një kopë ma gjatë, pavarësisht që shumica e njerëzve kanë me pas uri gjatë ditës tjetër, është e kuptueshme, mirë po të paktën për një periudhë na mbajnë të ngopun. Çka kisha dashur pa tjetër që mi u shmang gjatë syfyrit janë ushqimet që kanë sasi të lartë të krypës edhe të yndyrës. Ushqimet me sasi të lartë krypës edhe yndyrës e stimulojnë etjen, edhe të nesër më na nuk mundemi me konsumu ujë, prandaj nuk kishte me qenë zgjedhja më e mirë, e përmende pitën, me konsumu pitën në syfyr, ose burek, ose diçka tillë, ose ajo që shumë e kom dëgju prej njerëzve, sugjuk. Do të thon sugjuku përveç që përmban shumë yndyrë, sugjuku përmban edhe shumë krep. Un për veti kur konsumoj sugjuk në mëngjes, pothuajse gjatë ton ditës duna me konsumu gati 2-3 litra ujë për me mujt me shu etjen, kështu që nuk isha me thonë që është opcion shumë i as i dobishëm gjatë syfyrit, po as shumë praktik kur e mendoj për kohën praktike. E njëjta vlen edhe për iftar. Zakonisht iftari hapet me hurme, edhe jo rastësisht, do me thunë hurmet kanë sasi të lartë sheqerit natyral, të cilat na ndihmojnë që me i rikthy ato depote e glikogjenit që i kemi humbë gjatë periudhës kur kemi qenë të agjëru. Mirë po njëkohësisht përmbajnë edhe kalium, i cili është një elektrolit i cili na duhet gjatë kësaj periudhe. Uji është shumë i rëndësishëm, do me thunë hidratimi i mjaftueshëm është shumë i rëndësishëm në iftar, edhe mandej fillojmë zakonisht në një supë, është si tradit, asë nuk është e rastëshme, edhe e përgadit sistemin ton pak për tretje, për në një të nkohë në ndihmon që me i rikthy ato elektrolitet e humbu në supa, zakonisht përmbaj një dosë kripës, përmbaj edhe ujë, edhe ma ndej fillojnë me një pjatë që unë gjithmonë e ndoj kështu si pjatë të balancume, ku pa tjetër dojnë me pas diçka prej perimeve, do me thonë të pak të ngjysma e pjatës mirë kështë qenë me qenë mbushur me perime, mundet me qenë perimet freskta, të zime, të fërgume, nuk ka kur farë problemi, me rëndësi është me qenë perimet aty. Një e katërta e pjatës e mbushur me proteina, përmenda ma përpara, këtu mundet me hyrë mishi, fasullet, peshku, edhe një e katërta me karbohidrate të pasuna me fibra, orizi, bulguri, patatja ëmbël, buka, ose ndonjëherë edhe pitalka që është shumë tradicionale për Ramazan, por gjithsesi duhet me pas një kombinim të tillë. A ka rëndësi sa duhet me qenë pjata, vale? Ka rëndësi sa si ja ushqimi që e konsumojmë, definitivisht një pjatë e madhe mendoj që është e mjaftueshme, ajo që ka shumë njerëz në pyesin sa duhet me konsumu, kjo varet shumë prej personit, ne kemi nevoja të ndryshme në bazë të aktivitetit fizik, në bazë peshës fillestare, në bazë metabolizmet, kështu që një rregull e përgjithshme që unë jam them krejt klientave të mi, është me konsumu ushqim derisa të ngopëm mjaftueshëm, mirë po jo tërstër ngopun. Do me thonë, duhet me qenë rahat. Masi që qohëmi prej tavolinës, me undi rahat, jo tërstër ngopun. Kjo edhe mundet me nabu pak probleme me tretje mandej, do me thonë, endim një farë loj diskomfori masi ftarit, ku nga rkohëmi tepër, po edhe një të nko është një farë indikacioni që kemi konsumu ma shumë se sa që duhet, edhe mandej kjo mundet me ndiku edhe në shtim të peshës, ose vështirësi në humbje të peshës nëse është ky një qëllim i ndonjë personi. Po, më kujtove një thënie të profetit që thotë barku duhet më ndon tri pjesë. Një pjesë për ushqim, një për ujë dhe një për ajër. E ke që është që nuk... Po kur gjo nuk është rastësisht normalisht, na do më thonë këto aspektet fetare veç të ndojme i përfshime, pjesë tjerë, tash me i
profilizu ose në aspekt profesional me i shqyrtu. Po, po pavarësisht na do thot njerëzit i aplikojnë për shembull sot si agjërimet që i përmendëm botë që po bëhen. Ata i bëjnë jo për çështje fetare, për shembull që po. E bëjmë na në këtë rast. Po e bëjmë për arsye shëndetësore. Po në fakt sinqerisht un tash psikologjikisht nuk kisha mujt me qëndru çka që qëndrojnë Ramazan. Pa ushqim edhe pa pije, edhe për çka që orë. Nuk kisha arrit, dhe më thonë pa pas që të përshtypje që të bindje që e kom obligim prej Zotit, për mu shumë e besoj që kishë qenë, për mu besoj që kishë qenë e pa mundur në ashta. Për të kishë qenë për mu edhe ka qenë e pa mundur. Dhe më dhejnë vitë... Dhe më dhejnë që fillon dhe më thonë për dimenzionit të kohën. Se janë konceptet që i vlerat, ose aspekti shpirtëror, ajo që ti besan. Për shembull, nëse ti ke hyrë me një qëllim caktuar ose me një njet, që unë kam agjëruar për shkak të Zotit, për hir të Zotit ose pse është obligim ose diçka, çaj kam e kon shtyt si vet gjatë gjithë Ramazanit. Nëse ti ke hyrë vetëm me abstinu prej ushqimit, po nuk e ke këtë koncept, atëherë kam e qenë shumë e vështirë, domethënë shumë sfiduese do të thotë gjatë gjithë Ramazanit që ti me agjëru. Kështu që për personat sidomos besimtarë që janë, që i nështrohen Ramazanit, atër është mirë që vazhdimisht me i kontribut që ti aspekti, do më thonë, vlerave, ose aspektit shpirtëror. Ta shka i bjanë për shamull aspekti shpirtëror? Për shamull lutjet që bohen, ose për shamull ledzimi, pra rifreskimi njohurive, ose gjitha ato të cilat i japin motiv ti personit që me vazhdu dhe thëtë në këtë proces të agjerimit. Për ndryshë që të sanë kam e konë shumë ma e vështirë, sepse motivet ose qëllimet që na i vendosim ato gjithmonë në ashtu i ndrejt cokët që dhe na dojmë e arri. Për ndryshë gjithë procesi kam e qenë i vështirë. Për shambull, unë e kam dëgju për shambull dhe njerës që thëtë, për shambull, jam duan pjerës, po kur vjen Ramazani nuk e kam... Po, edhe kjo, dhe më thonë ta më lidhët. Pra, kjo është për shkak të bindjes. Po, ka dhe personat të cilë, për shambull, bojnë nervoz, bojnë tepër emocional, agresiv, për shambull, për shkak të agjerimit. Tash, këtu diçka po mungan të kjo person, për shambull. Ose bindja e ti nuk është diçka ta mamë si që duhet, dhe thëtë, ose qëllimet nuk i ka shumë qarta pëse ka hy në Ramazan. Shkëve, njerëzit hynë me qëllimet ndryshme, për shambull, muaj në Ramazan me agjeru. Dikush hynë veç për qështje, për shambull, të peshes, ose hynë për qështje të ushqimet, që me bo një farë pastrimi, një farë korektimi, dikush hynë për shambull për shkak të unitetit, për shkak se mosa, ose familja, ose mendijat, si me thonë atë aspektin social ma shumë, qoftë me familjar, qoftë me shoqni, dikush tjetër hynë për qëllimi ose bindje që ai i ka, do më thonë, ose për shkak të aspektit fetar, ose koncepteve fetare që i ka. Pra taj, do më thonë, në këto dimenzionë, vazhësisht qëllimet që i kemi, ato edhe kanë me qenë ata shtytësit tonë, ose si më thonë, ata që kanë me në ndihmu, ose kanë me në vështërsu ma shumë agjerimin gjatë gjithë këti muaje. E përmendi ylli i humbjen e peshës gjatë Ramazanit, vala në aspektin, do më thonë, ti si dietologe, a është Ramazani muaj që mundet me humbë njëriu peshë? Normalisht po, përshkak se në momentin ku na nuk konsumojmë ushqim, depot tona të glikogenit, do më thonë, e zaurohen komplet, kështu që fillojmë edhe e përdorim yndyrën për si burim të energjisë, kështu që e shfrytëzojmë yndyrën edhe kjo ndikon në humbjet peshës. Edhe normalisht, në shumicën e studimeve, kur njerëzit kanë periuda ma shkurta kohore kur mundet me konsumu ushqim, kanë tendencë me konsumu ma pak kalori se so kur i kanë 12-15 orë që mundet me konsumu ushqim. Mirë po, kjo krejt në varet prej lojt ushqimi që e qesin pjatën tonë. Nëse ushqimi është shumë kalorik, nëse sasit jenë të mdoja të ushqimit, kjo nuk e përjashton faktin që jo që nuk mundemi me humë peshë, për ndështë edhe mundemi me shtu peshë. Pra ndaj krejt në varet prej asaj se qka kemi në pjatën tonë, por është ma e letë me humë peshë, sepse kemi periud shumë ma shkurt kur kohore kur mundemi me konsumu është qempo. Ndo është e me përdi shka vana. Zakonisht njerëzit
për konsultime me ty vin ata që kanë probleme me mbipeshën. Po mendoj, kryesisht. A kim atlet në muajin e Ramazanit për shkak të disiplinës të në me arrit efekte më të mëdha ose rezultate më të mira? Është më e lehtë se po pikërisht për shkak disiplinës edhe njerëzit që vendosin me ardhë dhe me marë plan të ushqimit edhe gjatë muajit Ramazanit jo zakonisht njerëz që edhe ndaj dietës janë pak më të devotshëm dhe dojnë me vazhdu po atë disiplinë që e kam pas edhe muajt tjerë. Por, po e thamë, krejt në varët, nëse e mbajnë planin e ushqimit, po absolutisht humbin pesh, nëse nuk mujnë me mbajt, ka rast të kun besin në peshen e njëjtë, kështu që, kisha me thonë që është me lehtë. Plani ushqimor, Vala, do me thonë gjatë Ramazanit, tash që shë përmendje dhe gonja, njerës të ti klientët vinë për arsye të ndryshme, me shtur pesh, me largu pesh, apo për çfarë do arsye, po, a ka në Ramazan, do me thonë, planin e ushqimi që e tregove tiftarit edhe të syfyri, që ka na mundemi me që ka mundemi më ushqy? Andalon për individit në individ, që kjo plan, do me thonë, me orë dikush si klientet të ti, do me thonë, ma bë një plan, do me thonë, të Ramazanit për ushqim, që ka kom me hongër? Normalisht që ndalon, tash për mu qartësu, ushqimi shëndetshëm është i shëndetshëm për krejt, nuk është që përveç nëse ka ndonjë alergji ushqimore ose intolerancë ose diçka e tillë që nuk lejohet me u konsumu ushqime të caktuara, çka mundet me dallu janë sasitë e ushqimit, për shkak se na, çuçi përmenda, gjithë kemi nevoja të ndryshme, për shembull një mashkull ndjek shumë më shumë se sa një grua edhe një person i cili merret me aktivitet fizik, gjithashtu ndjek më shumë se sa një person i cili nuk është aktiv, kështu që definitivisht dallon, për atë arsye edhe personalizohet në bazë nevojave edhe në bazë të preferencave. Unë gjithmonë këtë e kam shumë me rëndësi, që përveç që duhet me personalizu në bazë të asaj se sa ki nevoj, me qenë edhe një plan i cili është i lehtë me mbajt, një plan i cili njerëzve ju pëlqen, se kjo është një komponent që mendoj që ndikon shumë në ato se a ka me mujt një person me mbajt planin për një periudhë më afat gjate, apo jo. Edhe normalisht traditave tona. Kështu që kjo mendoj që është shumë e rëndësishme. Kjo që tha sa ka me mujt një mbajt që planin, do të thonë tash shumë njerëz besoj klient tyllit që shkojnë, po mujt me marë, po mujt me paramendu, që do thot shkojnë në synimin për shembull që ka njerëz që nuk kanë shumë fokus, nuk kanë shumë përqendrim, objektivat nuk i kanë shumë qarta, edhe çatan ashta mund të më qenë që e fillojnë dietën edhe e stopojnë, edhe nuk munden kur mja dalë. Çka qysh për mëni në aspektin psikologjik, çta njerëz, do më thonë, pa vendosur shkurt, ose pa objektivat qarta. Do më thonë, a do kanë... më mbajt njerë një sans të psikologu, tani më shkurt të në precizit. Qa të dhe? Po, shiko, përveç asaj të përgjithshmes që diskutohet, do të thënë specifika ose raste, për shembull, në veçanti kur njerëzit kanë nevoja të tjera më speciale, për shembull, të cilat ndoshta ja bojnë më vështirë ose edhe ndoshta edhe ja lehtësojnë. Për shembull, nëse po flasim për persona që kanë probleme me fokus, atëherë normalisht që i duhet një trajtim pak psikoterapeutik, ndoshta edhe me përqendru pak veten, me dit disa qëllime, me gjetë veten se çka po dan ose gjëra të tilla. Kështu që ajo ndoshta kishte më ndihmu në parë mënyrën në këtë proces. Po. Ndryshe, thotë mundet mi hasë vështirësi gjatë agjerimit ose gjatë Ramazanit, do thotë mundet me fillu, pastaj me ndërprej ose me bëj gjëra të tilla. Mirë po, tash prej këndvështrimit tam nuk është as kjo diçka negative, sepse disa njerëz për shembull kanë nevojë me testu veten, pra më shku gradualisht, sepse për dikon ka më qenë shumë e vështirë ndoshta nëse është agjerues për herë të parë, prej fillimit deri në fund me qu komplet Ramazan ka më qenë shumë e vështirë. Kështu që ai shkon të testu veten, për shembull ndoshta këtë Ramazan i agjeron 2-3 ditë ose pauzon disa ditë, pastaj vazhdon edhe me disa ditë tjera ose thjesht 3-4 ditë ose 7 ditë ose varësisht do të shkon duke e testu. Unë e kam raste që kam dëgju tash së boni ku vitin e kalium do të përmend personi që ka agjeru për shembull një jo. Edhe tash ka vendosë me agjeru komplet Ramazanin. Fillimisht njëri ti duhet me sfidu vetën në atë proces, me pasë se si është.
Pasaj do thot me kalu matutje për me pas ma let me qu deri në fond nështa një tërmuin nëse këtë. Apo me ndonë që është shumë sfiduse me tentu dikosh e një moshës për shambull 30 plus me fillu ose 40 plus me fillu ma agjeru komplet. A është e mundshme, apo më varet për qështën e motiveve që ti po thu? Varet shumë për motiveve. Okay. Unë i japi rëndësi shumë motiveve. Sepse ato kanë me në ndihmu shumë në qëfar do procesi, vetëm në gjerim, po dhe në punë që na i bojmë gjatë jetës tonë, përdiqme. Cilat janë motive? Për shumë dhe veprimet që i bojmë në jetën e përdiqme, gjithmonë duhet ta dinë cilë është motivi që po e bojmë, cilë është qëllimi, ku është poenta që na po e bojmë. Pra këto janë pyetjet që na shpeshherë nuk ja bojmë vetes tonë. Prandaj, për shembull, ka njëherë dinë edhe jeta më na bo pak kaotike, ose mos me ditë se çka po bojmë, ose pse po i bojmë çdo veprime që na po i bojmë. Kështu që është mirë me i qartësu, ose për shembull, tash Ramazani që është një muaj i vetë reflektimit, është mirë që secili person për shembull që arrin me agjeru ose me hyn në këtë lloj rruge, atëherë me reflektu tek vetja ti, me reflektu për shembull për shprehit e ti, me reflektu do të thotë për jetën e ti, për kohën e ti që është më e rëndësishmja, sepse në atë problemin më kryesor që e kemi jetën e përditshme është koha, pra nuk di me menaxhu kohën, dhe kur nuk e menaxhojmë kohën, atëherë aty nuk menaxhohet kurrë tjetër. Kështu që janë këto domethënë çështje që në përditshmëri na përballim me to, në farë mënyre që në Ramazan është pak a shumë në ndihmon që me i përcaktu ose me i ditë të qëllime ose me i zbërthy ma mirë që me i pas ma të qarta. Ramazani është muj i të fuqizimit të aspektin shpirtrora dhe emocional. Do ashtë me pytë ata klienta që jënë të jo. A vrehet në ndryshim në gjatë Ramazanit, a i lecohet juve puna, ose a bjen në mëri klienta? Është interesant, zakonisht personat për shembull që janë ma fetar për shembull, shpesh ka prej tyne që nëse janë në proces terapeutik, kanë qef që muajin e Ramazanit me bo pauzë. Pra kanë qef me ju bashku kësaj këti emocionit Ramazanit, ose kësaj dinamikes që ndodhë gjatë Ramazanit, ose iftare, agjerimit e tjera. Sepse ka njerë mundet me pa pak të fështirë, sepse në proceset psikoterapeutike nuk janë gjithmonë të këndshme, nuk janë gjithmonë me happy end. Ka një hardin me konë të fështira, ka një hardin me konë shumë emocionale, ka një hardin me konë shumë sfiduse, dhe tash kur kishtë bëjmë me aspektin emocional, ka një hera jo din me konë e lodhshme. Për shambull, nëse një seancë ka ndohë diçka, një temë ose një diskutim që është shumë emocionale për personin, atëra e normalisht që ka me lodhë pak. Tash logaritme se është edhe agjerushëm, ka me konë dyfish, ma e fështirë, ma e lodhshme. Kështu që ka njëherë për disa mundet me qenë pak e fështirë, po për disa nuk është shumë problem, vazhdojmë proceset, nuk e shohen që... Nësi ku i varët edhe prej stadit, do më thonë prej procesit deri ku keni arrit? Po pa tjetër, prej stadit, prej procesit, prej individit, personit edhe gjithar kapacitetet që ata janë mundet me i pasë. Ta shkjo pak po klienë konfuzion. Njerëzit mund të me mendu më thona për shkojmë të psikologu, ose nëse vendosë se me shkojmë të psikologu për shkojmë më liru, emocionalisht një më ngarku. Nuk është ngarkes. Ta shka puna i spjegon këta që do më thona teorinë e dëmërtimit. Ja, a di... A vjena jo liria mas dojnës për i seancës? Na du të me thonë të vërtetën, ato që është, dhe jo me au plëcu qefet ose dëshirat, ose si me thonë me promovu si diçka që është veç mirë, jo. Procesi psikoterapeutik është një proces vedisimi. Dhe të bësh i vedishëm dhe në kuptën dhe të të tishësh gjitha anët e tua. Dhe më thonë ato pozitive, negative, dobësit e tua, dhe më thonë ato cilat ti nuk dënë me i prejk asë njëher njëtë, ose prej cilat ti ik njëtën e përdiqme, ose sa të vinë ato në pative që obën skip, si kënë latop, ato i hek, ama ato dikur bën nga rkesë. Tash, në procese psikoterapeutike, do mësë dëshmërish gjatë procesi, ti dush me arë në pikën ku dush me u përbalë me që ato. Sepse për ndryshe, aja nuk ka me pas rezultat. Kështu që është dinamizm, përshamë. Nëjëherë kemi me dalë shumë të tirumë, shumë, dhe më tonë kemi arrit me shprejt diçka, me folë diçka, dhe kemi me undi që kur në kanë dalë krahtë. Mirë po, në momentet caktume, kemi me një që shumë, po është, si me thonë vetën, së përdi që shumë do në shumë down, me një vetën shumë
shumë keq ose diçka tillë, po ajo është normale është në procesin psikoterapeutik. Sepse pa u përball na edhe me atë pjesë na nuk mundem me zhvillu diçka te vetja jonë ose me ndryshu diçka te vetja jonë. Mund gjithmonë jam gjej ka një vend fjalëve të plakave që kanë thënë pa e dhon të dhëmshme ose me mërë të peshme. Ka një pakatë me normal. Valën kësha dash me pytë sa ka fështirë me motivu. Lijem të atë, se në pesha është një sfidë për gjerë madhe. E vërtet, për fakt të one kur vinë klient atë vinë me një farë në ciklin e motivimin, vinë pak të motivumë, se fakti që vetë se kanë ardhë, i bjen që e kanë, jënë pak të gatshëm, dhe me thonë, ka raste kur është e vështirë me i motivu, mirë po nuk është që kom hasë në ndonjë rast që ka qenë shumë e vështirë. Për shkak se munduna vazhdimisht me qenë shumë bashkëpunuese, me i pytë që ka e kishë bua aty në matë letë, me ardhë me një gjuhë të përbashkët, ku edhe muj me i transmitu krejt ato këshillat e mija të cilat kanë me ndihmu në shëndet, po dhe një të nko diçka që ata i është në undi mirë, për ndështat që nuk është brenda aty në parimeve të zakonshme të ushqimit shëndetshëm. Kështu që une, prapo e them, shumë me rëndësi e kom këtë pjesën e mirëqenjes klientit, edhe në asnjë moment nuk e kom për qëllim me shti klientin me undi kesh, nëse për shkak nuk e kam bëjt plan e ushqimit, ose nëse nuk ka humbë pesh, për shkak se e di që ka njerëz që tash edhe ndashta muj me fol edhe me psikologun, ka njerëz që funksionojnë shumë mirë kur dikush ju thot shumë keq je ose nuk je të mbajt, e punojnë me atë menimin që po më vjen i nati kështu që të ndryshoj, po une për veti nuk muj më bo asi person i kur, kështu që edhe unë për veti nuk funksionoj mirë kur dikush më motivën me fjallë negative, kështu që atë sen mundu në amës me e bukur. Kështu që mendoj që përse ato nuk kom hasë në e herën vështirësi shumë të mdoja, përshkak se ideja është me i kuptu, me po që ka muj me bu ma letë edhe me alë me një gjutë për bashkët që... Po dhe në fakt edhe humbja peshës, masi është vështim zakonisht e na, me ndodhë në mënyrë shumë sfiduese, tu e sfidu vetën edhe din që atë nivel, dhe më thonë kur ti lodhësh, unë mendoj që në ashtë nuk ja vlejmë psikologikisht, ma mirë mu pajtu me që ato që je, se me lodhë vetën emocionalisht shumë të mosu pajtu dhe të mosu pajtu. Në më shkatru të dhe aspektet. Po, pikresht. A ndodhë në i herë me orë, në i kush për shkak të mbi peshës me u konsultu për me marë motiv me bë ndryshimin e jetës. Pa, të thëmë drejtën të rime tash nuk kom pas në rast që ka orë specifik për këtë qështje. Zakonisht vinë për qështje tjera, po jo për i peshen. A më ndën që i kishën një peshen? Vetëm, për shamu, shqika, imazhi, ose dukja, qysh na dukemi, ose qysh na shohin tjertë, na bëm për shtypje shumë, si njerës që jemi. Dhe ka njëherë kjo din me na shkaktu, me na bë komplekse. Dhe shpesherë për shumë dikush vjen për çështje krejt tjera dhe një ndër to del për shumë edhe imazhi për veten që e ka personi. Shpesherë është mbi pesha ose është nën pesha. Kështu që ato luajnë rol shumë edhe në gjendjen psikoemocionale se çu kemi mundina. Kështu që janë këto ato arsyet për shumë ose që prej tyre dalin shpesherë që kanë lidhen me. Po që nuk e shfaqin në start, në fillim, domethënë si çështje, si temë. Ose për shembull njerëz që janë kon viktima të bullizmit për shembull, që janë bullizu për shembull, shpesh herë del është për shkak të peshës, për shkak të nën peshës, ose për shkak dukjes ose pamjes që ka të bëjë me aspektin fizik. Pra këto janë elemente të pashmangshme, do të thotë në procese terapeutike që gjithmonë del diçka, mirë po nuk vinë si më thonë, ose të paktën të one, nuk vinë si çështje primare ose si të para si problematikat fillestare. Përveç në rastin e shtatit të pasur rregullime në tolerancë, anoreksia, bulimia dhe ato zakonisht duhet me u trajtu me psikolog, përveç dietologut, ajo është gjithmonë e zakonshme, po për ndryshe edhe unë nuk di që ka njerëz që shkojnë specifikisht për mbi pesh, mund të më qenë të më shefu na dika në pjesën e dukjes, po jo veç për ato, se veç për se s'po muj me mbaj dietën, se s'po kam më t'i shemë. Shumë mire për mene, për shambull, anoreksinë dhe bulimin, ato zakonisht në aspektin psikologjik shpesher për këthejnë si një loj proteste ndaj diçkaje. Pra mundet me qenë edhe proteste pavedishme, shpesher të personi, pse ai nuk po hanë. Nështë ta ka të bëjt diçka me një raport
social, qoftë me familjen, qoftë me partner ose qoftë me dika kush dhe qoftë. Pra, në proces është për me gjithë që ato, me këshu se ku për bëran që ajo. Mirë po si rezultat se si vjen deri te anoreksia ose bulimia, shpesher është si pasojë e një konflikti që personin është duke e përballë. Dhe na për shembull në aspektin psikoterapeutik nuk mundem me punu si me thonë me kësi dieta ose me kësi orare, se sa me hunger, sa mësë me hunger, jo. Sepse të këta persona është krejt diçka tjetër. Kështu që na të shkojmë për te, ta shvarët prej dinamike, sepse me njëherë nuk mundem me shku, do më thonë me kuptu se qka pëndodhë me personin, mirë po gjatë procesit terapeutik do të synohet që me zbardë qatë qështje dhe me pasë qka pëndikan të personin që ai është anoreksik ose ka problemin të ushqyer. Vala, po më interesën, unë personalisht, asë njëherë s'kom qenë të nutriciste, të më thonë që me marë informata. E kështu që nështë ajem pak, me pak njohur, në fakt me të ushqyrit, jo që kom njohuri, po kom interes me po, me shikë, me dëgju. Po. Por, kështu do të konsult direkta, a mund është me nga të regu, të më thonë, që ka ndodhë në zyrën e një nutricisti? Po. Atëherë, zakonisht kur të ndodhë të klientët? Po. Në momentin që vjen një klient, mënyra se që është one punoj, përshkak se dietologë të ndryshëm, mendoj që mund të punu në mënyra të ndryshme, është që s'pari flasim për qëllimet e klientit, edhe në momentin kur e kuptojmë qëllimin, atëherë e dim edhe a ka nevojë ndoshta me u bë ndonjë matje trupore, nëse dikush e ka për shembull për qëllim humbjen e peshës ose shtimin e peshë. Matje trupore bëhen për qëllim që me e matë progresin se qysh jemi të shku, po jo, kjo nuk është patjetër, nuk është e domosdoshme. Unë e kam praktik gjithmonë i pyes klientat a është okay nëse matësh, ka njerëz që nuk dojnë me u matë, nuk dojnë me pa peshën që e kanë, ose nuk dojnë unë me ja pa peshën që e kanë, dhe kjo është krejt okay për mu. Mandej në bazë të asaj flasim rreth mënyrës aktuale të ushqyerit, edhe flasim për mënyrën se çysh po mendojmë me bu planin. Do të thonë këtu është ajo që e përmenda i bashkëpunimi që mundona me bu me klienta ku i pyes atë konvenon nëse e han mëngjesin rreth kësaj kohe, atë konvenon nëse e han këtë kohë, drekën, a është okay nëse dreka është ky ushqim, do të thonë mundohemi me bashkëpunu që me doa një plan i cili po është i shëndetshëm, po është edhe i praktik me umbajt. Gjithmonë, që është përmenda ma përpara, mundona këgja shumë mjë najt kulturës, kulturave tona, traditave, me përshtat me kulturën tonë, dhe me thonë mundohem që në planet ushqimit me shtu gjela tona të zakonëshme që na i konsumojmë çdo ditë, nuk është ideja që klienti i cili vjen me undo prej pjestarve tjerës familjes kur konsumon ushqim, përshkak se nuk ka arsye me ndodha jo. E shkruj një plan në të cilin potencialisht mundem me i shkrujt edhe sasit e ushqimi që kanë në konsumu, sidomos nëse qëllimi është humbja ose shtimi i peshës, edhe mandej bojmë follow-up, bojmë, du më thonë, gjithë dy javë, shihemi, vazhdimësi shihemi me klienta, nëse, po më dojkëtoj alion duhet klientit, nëse është atë arsyshëm klientit, gjithë dy javë është okej, nësë është dhe një mujë që të ashtu është okej, po buhën, du më thonë, vazhdimësi, buhën konsultatë ndryshme, dhe risa të arrim me një pikë ku klientin dihet rahat me zgjedhjet ushqimore që po i bënë, dhe paka shumë imëson ato përgjësi regullat e përgjëshme të ushqyer i shëndetshëm, për shkak se ideja nuk është vetëm me humbë peshën, po është edhe me vazhdu me mbajt peshën që e ka humbë deri atëherë, ose e ka shtu, ose çdo që kanë qenë qëllime. Po, vëllai përmendë, nëse vjen klienti për humbje peshë ose shtim peshë, a ka raste që vinë edhe për diçka tjetër? Po, ka raste që vinë për shembull, është shumë e zakonshme me ardhur për probleme me tretje. Shambull, një problem shumë i zakonshëm këtu në Kosovë është thartina ose refluksi, probleme me tretjen pjesën e zorëve, për shambull kapsllëku, ose për probleme tjera shëndetësore, siç është për shambull menaxhimi i sheqerit në gjak, menaxhimi i smundjeve kardiovaskulare, për shambull yndyra e lartë në gjak ose tensioni, edhe më me thonë në raste më të rralla, mirë po s'është unë kom pas klienta që për shembull kanë ndonjë smundje të veshkave ose janë në dializë dhe ju duhet një plan shumë i kontrolluar në nutrientë të ndryshëm, edhe marrin këshilla dhe marrin plan të ushqimit për këto raste. Masi veç e pyeta Valën, kisha dashur edhe për yllit shikues të më dëgju, çka ndodh në zyrën e një psikologu?
Po, kjo është ajo që ka zakonisht nështë e i preokupan edhe ata personat e cilët kanë dëshirë me shku, me sfidu vetën ose me pase që kanë dohë aty. Ajo që ka mujë me thonë është një diskutimi zakonshëm, pra nuk dalan shumë prej diskutimeve që na i bojmë njetën e përdiqme, por ajo që ka është e veçantë është sepse pytjet që i banë psikologu ose psikoterapisti, gjithmonë e ka një qëllim, pra ka një arsye, pse ai po ta bën qatë pytje. Kështu që gjithmonë i lihet dinamikës, nuk ka dikush për shembull i cili mendon më shku me sfidu veten, nuk ka nevojë mu para përgatit se çka ka me folë, çka ka me thonë, gjithçka është spontane, gjithçka është dinamike. Sepse procesi terapeutik gjithmonë më i mirë është kur është dinamik, pra nuk i ka një, si me thonë, një shablon që shkon me ato. Normalisht kjo ndodhë për shembull vetëm të psikolog klinik, të cilët i kanë disa kurniza kur dojnë me bo vlerësime ose diçka tillë. Mirë po, në proceset psikoterapeutike atëherë është gjithmonë është dinamike. Pra, duke fillu prej prezentimit se kush është, çka bën, gjithmonë psikologu prezentohet se kush është, çka bën, prezentohet personi i cili ka ardhur aty, edhe aty fillon pastaj të thotë se cila është çështja për cilën ka ardhur, çka pret prej seancave e tjera. Do të thotë kështu fillon një diskutim. Pastaj të tjera të gjitha janë dinamike, varësisht se çka sjell personi në seancë. Vlera ofër fundit jemi, me gjithë se kisha pas shumë dëshirë për vazhdo dhe një orë, se përfitova e është zakon e shumë, të është përdi me cilë me fillu një seancë të psikologu, atë nutricionistja. Mi aftu shumë këmë bërë informacione, të ashtë me pyjtë valën për fillimin e iftarit, të përmende që hurmat, kanë që nështu të sheqerit natyrali kështu. Kur i hanë hurmat ta, kemi nevojnë me bëndë një lejt pa uzës, apo kështu si zjarë fiks në më prej të shqime dhe dhe... Qështë vërkojmë në ratë prej? Qështë vërkojmë në ratë prej? Qështë vërkojmë në ratë prej? Njërë kështë me bëndë një pa uzë, dhe me thonë masi që i konsumojnë hurmat dhe ujen, me bëndë një pa uzë që me lonë me umar ato nutrientë dhe mandej me fillu me pjatën kryesore. Pak edhe në japë një farë mundësie që se nëjëherë neve na duhet një kohë deri sa shkon sinjali në tru që jemi të ngopën mjaftushëm. Kështu që nëjëherë edhe një farë mundësie me pushu pak edhe me fillu me konsumu ushqim edhe mos me atë pru. Kështu që definitivisht një pauzë diku 10-15 minuta kishtë qenë e dobishme nëse mundëmi, nëse jena qaqë të rritë. Veç ma të ta që e sënu i hundje me pishës, ashtë mire? Nuk kisha me thonë që është ekskluzive vetëm për ata që dojnë me synu humbje në peshës, po mund të të mjë ndihmu që mos me të pru me sasit ushqimit, kështu që me një panjyre, po flasë për mirëqenjën të talje, nuk do me thonë që është, po mdoj kish me ndihmu që edhe me undi ma pak të ngar hum me sasit në ushqimit. Ta dhe për rrëdhe një pyetje për fond, vera se jemi në fond, nëse dikush është i rëzumë emocionalisht, qoftë me depresion, angth ose një problem tjetër shëndetit mendor. A duhet me sfidu vetën me fillu me agjiru Ramazani, eventualisht një bashkan qitë edhe namazin aty si form? A duhet me vazhdu që ashtu me vujtë? Jo, nuk kam përgjigje të përgjithshme. Është, duhet pa me personin, duhet pa kapacitetet e ti, se cilat janë mundësit e ti dhe rrethonat e ti. Sepse jo se cili mundet me e bëni gjatë tillë. Për disa mundet mu përjetu si vështërsi, mundet me qenë ma e vështirë. Për disa mundet me qenë edhe lehtësim edhe ngushëllim. Pra këtë varet për i personit. Do të shikojmë, për shembull, neve nuk në lejohet një farë mënyrë me dhonë gjykime, dhe më thonë në 2-3 elemente. Na do të ta shohim personin, do të ti shohim thelpsisht... Individuale, do të të aspektin individual ti, do të pa disa kapacitetet ti, funksionet e ti njetën e përdiqën cilat janë, pasaj për me pasë që cilat janë mundësit që ajë me i përfil këto ose mos me i përfil. Kështu që nuk vlenë për gjithë. Mirë po gjithë kush për shamu se cilit që përbalet me kësi sfida ose diçka tilë, atër mirë është më konsultu me një profesionist shëndetit me ndonë. Para se me fillu, do thëtë. Sepse ideja nuk është me ungarku njerëzit, ideja është që ata mundi sa ma mi, kështu që pavarësisht sfides që e ka Ramazoni ose agjerimi, mendoj që duhet me pas një para përgatitje personi edhe me ditë se cilat e mundësit ose rrethana që ai me u fut në këtë aspekt.
Faleminderit shumë, Vala, faleminderit shumë ëllë për kohën. Besuim shumë që ka me qenë shumë e dobishme për krejt ata që kanë me shiku. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit që na shikuat dhe dëgjuat. Mirë pafshim pas dy javësh. Test 1-2, 1-2. Tema shoqërore, art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante.